Komisioni hetimor i drejtuar nga socialistët nuk pati surpriza. Sekretari Ulcimania lexoi 3 herë formulën e betimit, por Shkëlqen Berisha refuzoi të betojë pa u larguar më parë nga drejtimi i komisionit Tauland Balla. Ky i fundit i kujtoi parashikimet e kodit penal në rast të refuzimit të dëshmisë. Betohem se do të them vërtetën, të gjithë vërtetën dhe të mos them asgjë që nuk është e vërtetë. O zoti dëshmitar, Zoti Manja, pyetja ime është kush drejton seancën, ju apo unë drejtoj seancën. I dënuari? S'ke shans të ndryshoj drejtimi i seancës. Jam mësuar ti të caktosh gjyqtarin, prokurorin. Ku e drejtoj unë seancën? Sipas neni 307 të Kodit Penal, refuzimi për të dëshmuar, refuzimi për të përgjigjur pyetjeve rreth djenis për kryer një vepër penale apo të autorit të saj për bën kundër vajte penale dhe dënohet me gjobë ose me burgim gjeri në 1 vit. Ndërprerja fjalës së dëshmitarit Berisha tensionoi situatën në komision. Edhe një herë sekretar, lexo formulën e betimit. Zoti Manja ka fjalën. Më fal lutem. Lexoje 3 herë. Pastaj tek pyetjet, fal po ta jap shërimin tim. Po fal më lutem shumë. Unë jam papagal. Sa shej do të korrupsion dhe hajniku qytet. Ju paralajmëroj, në rast se edhe një herë fjalë fyese ndaj një antari i komisionit, garda do të shoqëroj përjashtë. Shkëlqen Berisha kërkoi edhe shkresërisht përjashtimin e Tauland Ballës nga drejtimi i komisionit për shkak të konfliktit të interesit, kërkesë e cila u refuzua pa u hedhur në votim. Nuk pushojnë shok të babin. Pushoj dënuar, se vetëm shpif sa herë hap gojën. Pushojnë dhe Sa herë hap gojën vetëm shpif, pusho. Dhe Çfarë? Zoti. dëgjosh apo jo? Po pra bëj betimin. Po pra po të them. Bëj betimin do e bësh. Kam paraqitur një kërkesë. Po kërkesa udh poshtë se Kërkesa s'u të fare. Kërkesa Kush e poshtë? Po ti tani Për të dytën herë radhazi, dëshmia e Shkëlqen Berishës dështoi. Tauland Balla e bëri të qartë për mediat se nuk largohet nga drejtimi i komisionit. Shkëlqen Berisha i bëri të qartë se ku mund të japë dëshminë e tij. Diçka vjen nga një burim, nga një shpifës. Pra për të dhënë përgjigjen këtij shpifës të sponsorizuar, kam ngritur pa di penale me gjykatë ndaj burimit të shpifës Romeo Karaj. Ky është procesi i duhur për të shkuar vërtetës deri në fund, ku provat i administron gjykatësi, nuk i administron i dënuari për shpifje. Unë për publikun e kam dhënë një përgjigje. Për të gjithë të tjerët janë drejtuar gjykatës. Këta që vinë këtu mund vinë të bashkangjiten procesin e gjykatës, të sjellin të gjitha provat që kanë, të gjitha argumentet që kanë atje, sepse kjo është mënyrë duhur. Kushdo qoftë ky dhe i biri i Sali Berishës dhe Sali Berisha vet, në këtë komision hetimor do të dëshmojë. E pamundur për komisionin është bërë edhe dëshmia e një tjetër dëshmitari, ajo e Nue Kalajt. Policia kishte trokitur në banesën e tij, por ai nuk ndodhej aty.